Përshëndetje, nga kuzhina në njëri, jetë sot kam ndosë për gadit mërsira shumë shpejta edhe qeshme krej që kanë nevojitën prej përbërzve. Janë një liter qumsht, një gotë të qajt me shëqer, 2 shëqer vanile, 3 lukë të gjelës mil, 30 gram me gjallë për ndyshën buter, 3 lukë të gjelës me një shiste. Bismila, fillojna me njëherë me përgaditin spori. E marëm një të njëre, edhe e qesim pra qumshtin, një liter me qumsht. Tri lukë të gjelës me një shiste, tri lukë të gjelës me mil, shëqerin, 2 shëqer vanile, 11 e qesim të njërën që të vlaj, duke përzi pra me tel të dorës, krejt të fundja qesim edhe gjollë, përzi në pak, edhe qesim pra mbi shpuretër. Këmi në shumë të dhe shpuretin, e përzi në kanë të prej dhe i sa të vlaj pra në të vashit. Si kurse të dhe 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 e shëfni ka fillu për mosët me trosh, e përzina pa ndërprej veç në të dorës. Ka me falë pra, shëfni. Si kurse pudin ku tash e largojna prej shpuretit edhe e qesim pra gjallëpën për ndryshën puta. Përzim një hajë gjallëpën. E kemi përzi edhe masën me tërët e dorës, e shkri edhe gjallpa dhe bismillah, ashtë i hedhem në këto forma që e në këto silikonit për të mësijat. E ju mundeni nëse s'keni me qitë edhe në gota, nuk ka lidhe ku, kresorja dikoni qëtëni e mbushim pra me gjitha format me këtë kremin për ndryshë si pudin që e përgatitëm. Edhe e lojna që të ftofën dikon një orë prafërsisht. Kemi mbush edhe me unë të lugës e shtrinë, ashtu. E morëm edhe tepsin tjetër, sot në dalin, sot mbushëm po, edhe i mbushëm. Pra mundën edhe në gota me qitë, nuk ka lidhje nëse s'keni shembol, tepsi, kështu të silikonit. Edhe në bas një ure, embelsirat i kemi hek prej frigoriferit. E shepni, kështu i renujnë omash që qkopën omash, pra. Edhe i qesim në një pjatë. Edhe mbërsirat i kemi qitë për një pjatë modhe, duke në kështu. Mundëni me dekoru me qokolatë për një pra mja qitë. Mundëni me qitë kokos, qka të dëshirani. Mundëni
me qit orrat e blume, pra krejt nga shia e juve. Unë as një sen nuk du mja qit, veç është të qëshjan. Shumë shpejta, 5 minuta për gaditja, 1 orë i lani në frigorifer edhe i keni hozër. Nëse i provoni, ju lumë shinduart e ju befshin mirë. Faleminderit për përkrojën që ma bëni, komentet e bukura e diri në recetën e radhës nga kuzhina në eri të themë. Miru pofshin.